Vala e të nxehtit, tre truke të zgjuara për t'ju shpëtuar. Ditët e nxehta të verës mund të jenë të mrekullueshme kur jemi në plazh ose brenda një shtëpie të freskët, por kur jemi në kushtet kur vapa na e vështirëson jetën e përditshme, na duhen mënyra të thjeshta dhe të shpejta për t'u freskuar. Ja disa këshilla për të ulur temperaturën e trupit. Hidhni ujë të ftohtë në kyçet tuaja. Zgjidhja ideale në një ditë nxehtë do të ishte të hidheshit në një pishinë me ujë të freskët, apo edhe të bëni një dush të ftohtë, por kjo kur nuk është e mundur, thjesht lagni kyçet me ujë të ftohtë dhe do të ndiheni shumë më mirë. Pikat e pulsit arterial janë në zonat ku enët e gjakut afrohen më shumë me sipërfaqen e lëkurës. Gjaku arterial rrjedh nga zemra, kështu që ftohja e tij me ujë të ftohtë do të ulë temperaturën e trupit. Ekspertët shpjegojnë dhe theksojnë se nëse para se të shkojmë në shtrat hedhim ujë të ftohtë në kyçet e dorës ose kyçin e këmbës, do të flem rehat. Nenexhiku i jep lëkurës një ndjesi ftohje. Në këtë mënyrë përdoret për djegjet e lehta, acarimet e lëkurës. Vaji esencial i mentes mund të ndihmojë në luftimin e vapës. Mentja përmban mentol, një substancë që aktivizon receptorët nervor që janë të ndjeshëm ndaj të ftohtit. Frutat me përmbajtje të lartë uji. Ndonjëherë kur është shumë vap, ne kemi shumë dëshirë të ham, por të ham edhe diçka të vogël ose disa orë është një mënyrë e rëndësishme për të mbajtur energjinë tonë dhe për të shmangur dehidratimin. Një zgjedhje zgjuar janë fruta dhe perimet si shelqiri, pjepri, kastravecat, të cilat janë të pasura me lëndë ushqyese dhe përmbajnë shumë ujë.